Губаш гледам. Ку... И ще елет ми индиер мизет ми. Бастора, сгоцани били бастора. Бастора, бастора, ел хара. Хай сам бера, мисар прапа дхме не видео, а деми кнеј, окей, кшту че сам бера, мисар дхат не видео не дютен фочен Bloody Case. Sot jemi në këtë foqën e dashur, edhe linkin e qësaj foqës e gjeni poshtë description. Klikojeni linkin nëse doni me supportu që djalin qëtu. Kështu që sëm bera, mos folëm shumë, i kem të free cases, shkojmë e hopëm që të free casin që e ka armin funny, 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 open for free. Edhe shofëm foqëja që pas ka me në dhonë për free sëm bera. Për folas, folas në jep 19 cent, shumë nice. Shumë bukur. Hajde ta shkojmë daily free case që është. Te hopëm një free case. S'pëm lika me hop free cases. Shnosh. Shkojmë me Nerani. Bëjna battles. Bëjna galava. Ete bëjna galava. Bëjna galava. Okej, ta është ti. Qofëm, me të parën ko me fitu unë 100%, po a thash që 1,63€ cent of loj, 1,63€, kjo 55, jo unë 55. O pala, mdo këtë, a jem të fitu halo? Po mdo këtë të fitu, jo kjo ko ka të fitu, ma bre. Hajde, fitoj kjo, i bani 7€ kjo. Pa jo vlo, unë nuk jam i mësut me që si kejsa ka 2-3€, bro, mës lida i gore, bro. Am diqka ma biko, bro. As kona i gjë ma bik që tua. Qofëm qënë që të Dragon Cases. S'pë di qa janë. A vlen me hisdi. Giveaways që tu janë. Upgrade-i që tu. Qofëm është naj battle tjetër që. Battle që është me 16€. Ma mirë 16€. Masi s'ko ma shumë. Adhe 16€ nuk është keq. Vazhdojna mi që të doshur. O palata dhe të njo, hajde, kokshna të fitu për momentin unë, mi që të doshur, hala të fitu une, ama një case që apedi, jo një case, për një skin që kushton 53€, hajde. 4€ më do, okej, 14$ i bënëm, veç pak së mbira, unë kejta rovaj që i kom 2200$. Qa jom të bo une në qëtë foqe, bro? Shkëp, hape një butterfly case, me një rani, ajde, një lapter këtë fort, ama, ama një fejtë të mirë, ajde, €1000. Okej, okej, s'ko ka keqë, më pëlqej, po më intereson case-i ma i shtrejtë në qëtë faqë, cili është, a muj me po diqysh, me qmim për shamull cili o case-i ma i shtrejt. Më do këtë që aj butterfly case-i është case-i ma i shtrejt në qëtë foqë. Ma shtrejt se kjo s'ko. A më shumë nice më ka dro, bro. E kisha hop edhe një qësishne. Po po, pe hopëm edhe një qësishne. Ajde tash edhe ama krizmën webin. Webin ama. Navaja knife më jep. Tu upgrader. Shko fill të upgrader, bro, heqe që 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 mësë zaglavit, mësë vëno. Jepi, jepi, që ashtë të so, 208€, bro. Kejtë këto bëjnë 208€. 208€, hajde pishëndrojnë në 300€, për morëm një print stream. Pja bëjmë upgrade. E hupëm. E hupëm. E që të skini 1000€. A muj me shëndru 1500, unë thëm që po. Mi që të doshur, unë thëm që po, shkojnë asaj ka mod, t'lutna që ma jep, t'lutna, yes! Bravo. Me shku edhe i her, ja, yes, për shkojnë edhe i her. Qeco, Adem, qeco, më shkojmë, shkojmë, kukri case për 99$, edhe që tu ka me madhon, da playerin. Da playerin, kuku fidin, kuku butterflyin, këtu madhon për pak. Hajde edhe një qësishne. Hajde edhe një qësishne veç pak, pëse jem të imojnë dhe gjusët nuk o që duna me një lojë në najgjo. Ama do playerin, ose qëtë, ose qëtë, ose fejdin ama. Kuku, butterfly knife i për pak. Hajde edhe i her. Edhe 7 mundësi i kom sëmbira. Edhe 7 mundësi i kom. Këkë, ja, tash ma jep. Hajde edhe i her. Hajde.
Jepi! Po jepi mër nalën të lë knife ma mirë se navaja knife. Qa pëm jep navaja knife, lo? Mësë më jep navaja knife. Kukri knife, 300 euro, s'ko ka keq. Hajde dhe një. Si shpejt kështu. A bro, një ka një mdo këtë s'pët bika diçka nice. A mu e mi hop 3 copa, jo po 4 copa. Pi hopëm 4 copa për e note. Për e note pi hopëm 4 copa për e note njën e tjetërit records. Qa mura gët knife, edhe dy navaja knife. Oh, brud. A jam doke që kjo case në këka case i mirë. Ja, ja, ja. E pos ka një problem që kjo case më doke. Shkojmë tashti që të 95 euro i shëndrojna 100.000 euro, 400.000 euro, a janë mërë normal këta. Ja, ja, ka që ja, ja, ja. E kisha bo për shamull 2x ose na i gjo që ashtu, a peden. A më qysh mu za 8 fix në 2x, bro. S'po muj me bë 2x. Me bë me shku që shtu, ijo, shkështu lodhna unë dhe i nesër. Unë lodhna dhe i nesër. Ajde shkojmë kështu, ja bëjmë upgrade Shadow of Daggers. Ajde Shadow of Daggers ku që zi. Yes! Shadow of Daggers ku që zi. Na që lutën. Shkojmë të oshte e për një Falcon Knife. Edhe Falcon Knife i nabjen. Shkojmë të oshte për Urban Masked Falcon Knife, po. Edhe Falcon Knife i tjetër nabjen. Shkojmë të oshte për Ultraviolet. No. Good knife në shëndrojna në Hyper Beast. Bravo, Hyper Beast i na qëllon. Kukri knife e shëndrojna në Tele Knife Rust Coat. Kështu katastrof do me thonë. Bravo, shumë bukur. Edhe tash me shku qët navaja knife me shëndru, qap me shëndru Krizmën Web Good Knife. Bravo, bravo. Broken Fangs atë shkojmë. I shëndrojna në Good Knife. Snaro. Navaja Knife-in e shëndrojna në qa me shëndru. Në Falcon Knife e shëndrojmë. Navaja knife-in e shëndrojna prap Falcon knife, si të mujmë ose jo, Bovin knife, ultraviolet. Ajde ultraviolet, ajde si shpejt, bravo zemna em. Navaja knife-in ta është i e shëndrojna në Rust Coat, Falcon knife, bravo zemna em. E ta është i, keqët o skina, i qesëm kështu, 900 euro, për qa? Për një kukri knife fate, jo, po për një slaughter kisha thonë, ose për një M9 Doppler të mirë. Upgrade! Bravo. Rust Coat-in e shëndrojna në fate. Classic knife fate! Nalu! Bravo. Bravo, zemna em. E krejt që to, ati hi all-in. Pi hina all-in. Pi him all in, bro. Për një Krizmën Web Butterfly Knife që kushton 5.535 dolar. Upgrade. Kjuta që ma jep. Mo! Pse s'nojna me 3.000 euro? Pse nuk nojna me 3.000 dolar, bro? Sombera, linkin e qësaj faqës se keni poshtë në description. Masërën me bërë like, share, subscribe, follow me sa nga ma dhe mi këni dua shumë. Sombera, shifëm i mëna e video tjetëra dhe bye bye. Bye bye.